Komuniteti Myslimani Shqipëris dënoj me forcë vrasjen e gazetarve në Paris, duke theksuar se asnjë vrasje nuk mund të bazohet në fen islame. Kryetari i Komunitetit Mysliman të Shqipëris, Skënder Bruçaj, tha për Zërin Amerikës se gazetarët po goditen nga terroristët sepse po thonë të vërtetën dhe po përpiqen të përhapin mjegullën e ideologjive të reme. Zoti Bruçaj tha se asnjë parim i besimit islam nuk mbështet vrasjet dhe ai që vret njerëz nuk është besimtar. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Iliriana Golli, përgatiti materialin nga Tirana. Kryetari i Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, dënoi me forcë vrasjen e gazetarëve dhe policit në Paris, duke shprehur dhimbjen e tij të madhe për atë ngjarje tragjike. Ai theksoi se askush nuk ka të drejtë të marrë jetën askujt për asnjë lloj motivi, aq më pak fetar. Me thënë të drejtën, jam trënditur shumë, siç mund të jenë trënditur gjithë njerëzit normal etik që vlerësojnë jetën e njerëzve që nuk kam në fillim të parë nuk arritet të bëj dot një lidhje. Është një fatkeqësi shumë e madhe që në këtë kohë, në këtë civilizim, që të ndodhin akte të tilla, akte që nuk mund t'ja tashojmë as me një ideologi fetare, as me një aspekt tjetër human, jashtë njerëzore, të dhinshme. Dhe ne, në momentin që ne e dëgjuam në përmjet medjave, në emër të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, ne shprehem bëjmë një deklarat, shprehem dhimin ton, edhe ngushtimet për të dëmtuarit, edhe njëkohësisht edhe kontakti që patëm edhe me ambasadorin e Francës, me të vërtetë janë ngjarje të dhishme që njerëzimi nuk duhet të përjetojë. Por besoj që edhe lutim Zotin që këto ngjarje të tilla mos ndodhin jo vetëm në Francë, por asnjë vend tjetër të botës, sepse është e dhinshme kur merret jeta e njerëzit. Jetën që Zoti e ka krijuar, Zoti e ka falë njerëzit, edhe nuk ka të drejtë asnjë njerëz tjetër ta marrë atë. Kryetari i Komunitetit Mysliman të Shqipërisë dënoi veçanërisht vrasjen e gazetarëve në Francë dhe në Siri. Ai tha se gazetarët janë shenjestra të terroristëve, pikërisht se thonë të vërtetën dhe sepse përpiqen të shpërndajnë mjegullën e kësaj ideologjie të rreme. Shumë njerëzve nuk i intereson që e vërteta të jetë shumë e qartë për njerëzit, sepse ju pëlqen kur ka mjegull, kur ka gjëra të paqarta, sepse luftojnë për pushtet, luftojnë për kaosin e të keqe, edhe nëse do sqaroheshin njerëzit do ishin më qartë, nuk do të keshin ndjekës, nuk do të arrinte të manipulojnë njerëz të tjerë, nuk do të arrinte të gjenë simpatizant. Dhe kjo ndoshta i shtyn atyre për të bërë një presion kundër mediave, për të bërë një presion kundër lirisë së fjalës. Në njëjtën kohë un them që ndoshta disa shkrime nëpër gazeta të ndryshme, libra që kanë dalë ose disa karikatura mund të kenë qenë shkak që mund të ketë kaluar ndoshta edhe kufiri etik përsa i përket të lirisë së fjalës. Do të thënë ndoshta disa musliman mund të jenë të shqetësuar nga mënyra se si janë shprehur sepse si është folur për të shëtitën e tyre, por kjo asnjëherë nuk është shkak për një veprim të tillë, sepse unë bazohem tek rasti në historinë e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam që ai gjatë kohës si predikues ka pas shumë vërsi të mëdha, është shumë keq trajtuar, është në mënyrën më njerëzore, po asnjëherë nuk ja ka kthyer në atë formë. Gjithmonë është lutur që njerëzit të jenë në paqe, të jenë në mirëkuptim me njëri tjetrin. Zoti Bruçaj thotë se më shumë nga të gjithë prej terroristëve po vuajnë vetë besimtarët musliman, sepse po bien prej keq kuptimeve dhe keq përdorimit të fesë të tyre prej një grushti njerëzish të dhunshëm dhe të armatosur. Dhe besoj që këtu duhet një rol më i fortë edhe nga shteti dhe nga organizatat jo qeveritare, nga shoqëria civile, vetë nga komuniteti musliman në rastin e Shqipërisë për të ndihmuar, për të shikuar qartë se cilët ishin shkaqet që detyruan disa individ në Shqipëri, disa shqiptar, për të marrë vasu, për të shkuar atje për të luftuar për një kauzë që nuk e mbështet feja islame, nuk e mbështesin parimet njerëzore, edhe për të eliminuar këto shkaqe. Unë mendoj që ignoranca është thelbi këtyre. Këto njerëz as fen që pretendojnë që janë pjesë të asaj nuk e njohin fen. Mungesa një kulture, problemet ekonomike që mund të jenë, problemet psikologjike, karakteri individit e shtyn ndoshta për të marrë pjesë, për të qenë hov, një pjesë ose një fushatë që nuk e din ndoshta as vetë se si do zhvillohet. Edhe në rastin e Shqipërisë, edhe ngarkesa emocionale mund të jetë, domethënë.
Kryetari i komunitetit musliman në Bruça i thot se terroristët që përfshihen në këto veprime të armatosura në Siri apo kudo tjetër po jetojnë një hipokrizi të plotë sepse aktet e tyre janë tërësisht në kundërshtim me besimin musliman. Nuk është një fe, nuk ka të bëjë as me profetin Muhammed, s'ka të bëjë as me parimet e Islamit, as një komunitet fetar, as një fe që se shikojmë në iste, nuk e frëmëzon një ideologji, një veprim të tillë. Në Kur'anin fëmijëlar dënohet ai person që merr jetën një personi të pafajshëm sikur ka marrë jetën e gjithë njerëzimit. Nëse ti e ke të qartë këtë, domethënë që thotë nuk e di ku e marrin guximin në aspektin që ose besojnë te Kur'ani, domethënë nuk mund të besosh te Kur'ani dhe të mos respektosh Kur'anin. Kjo është një hipokrizi. Edhe besojnë ato njerëz po jetojnë një hipokrizi të skajshme. Sepse nuk jesh në kundërshtim, nuk mund të jesh jam ndjekës i një feje dhe ti je në kundërshtim totalisht me parimet e fesë. Edhe faktikisht ne këto gjëra po përfitojmë në ato vende. Zoti Bruçaj komentoi edhe për disa xhamisë ndërtesa të paligjshme dhe disa folës fetar në Shqipëri, të cilët u vënë në qendër të kritikave për mesazhet e dyshimta që jepnin. Ai tha se ato janë pjesë e ndërtimeve të paligjshme që u ngritën në Shqipëri gjatë tranzicionit, gjë për cilën tani po merren masa. Tashmë ndërtimi i xhamive të reja do të bëhet me leje të rregullta nga komuniteti musliman dhe folsi do të zgjidhen njerëz të përgatitur dhe të ditur që besimtarët të mos ndikohen nga njerëz të papërgjegjshëm. Duke filluar nga ky vit, ne kemi centralizuar gjithë ndërtimin e xhamive. Bëhet fjalë në komunikim bashkë me shtetin me një shtesë të një ligji të veçantë në marrëveshjen që kemi me shtetin. Tani tutje xhamiat nuk mund të ndërtohen pa miratimin e komunitetit musliman Shqipërisë. Dhe kjo është një hap që selektiv për të kontrolluar gjërat, për të vendosur si thua shpërgjesin e xhamis, imamin e xhamis, një person që i përfaqëson më mirë Islamin. Kjo është e gjitha, sepse ne kemi tendencën të dëgjojmë njerëz që flasin në emër të fesë. Dhe nëse një person jo mirë informuar, jo i qartë për parimet e Islamit, flet në emër të fesë, flet nga mendja e tij ndoshta, flet nga si bazoje një furnizimi të një burimi tjetër, edhe ndikohen njerëzit, sepse atë shikojnë si autoritet. Ne po mundohemi që autoritetet në Shqipëri që flasin në emër të fesë, të jenë më të qartë, të jenë më të kujdesshëm, edhe të kenë një ndikim më pozitiv në besimtarët musliman. Kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë Skënder Bruça i dha edhe një mesazh për besimtarët që ata të lexojnë librat fetar më shumë dhe të afrohen tek besimi i tyre dhe pranë njëri tjetrit, sepse të bashkuar dhe në paqe, tha ai, i kërkon edhe profeti i tyre. Unë në fillim i lutem kryesit të gjithësisë që ketë sa më shumë paqe dhe begati mes njerëzve, mirë kuptim, ta dua njerëzit njëri tjetrin, sepse edhe Zoti kështu dëshiron që ne të gjejmë rrugën e komunikimit, ta duam njëri tjetrin se jemi gjithë krijesat e tij, me gjithë diversitetin që kemi. Unë sugjerim ose një këshillë që ose me leo të gjithë besimtarë musliman është që ta njohim më mirë fenë e tyre, të mos bazohen nga mendimet e individet saktuar, por shkojnë të lexojnë Kur'anin familjar, traditën profetike. Ato janë burimet kryesore të fesë tonë. Të mos ndingohen nga rrymat e caktuara që përfitojnë nga globalizmi, nga rrugë të ndryshme për ta marrë informacionin në burime jo të sakta, po të afrohen më shumë fesë, të kenë më shumë besim, sepse besimi është ushqimi i shpirtit dhe besoj që njerëzit që ushqejnë shpirtin janë më të devotshëm ndaj raportit të si individ me Zotin, po një sikurisht janë njerëz më të mirë, janë qytetarë më të mirë dhe do kenë më tepër kontribut në shoqëri. Dhe shoqëritë sot më kanë nevojë për njerëz që din ta ushqejnë shpirtin dhe din të punojnë për shoqërinë, din të jenë më tepër humanist, din të kenë kontributin e tyre ndaj zhvillimit të shoqërisë qoftë nga ana ekonomike, shoqërore dhe në promovimin e vlerave universale që Islami i promovon, i ka në esencë.